Që pas 26 nëntorit, ku tërmeti i tmerrshëm u prishi shtëpit, shumë familje e vijojnë të jenë në çadër. Kjo është shtëpia e Bina Hamzait në Sharr, në lagjën Zenelaj, e cila u dëmtua nga lëkundjet e forta të tërmetit, duke i shkatëruar ato që e ndërtoi me mund dhe sakrificë. Që pas 26 nëntorit, ku keni jetuar? Këtu në çadër. Vazhdoni të jetoni në çadër? Akoma në çadër dhe asnjë mas nuk morret fare. Në çadër akoma. Me kalamajt e vegjël, një glas 6, një glas 4, është turp i Zotit. Dhe shtetin rrët parë për këto dëmarë për fëmijët e vegjël. Mirë ne, se rëdhonë, se jam 25 vjeç, jam mbasi 60 vjeç, shturbi i Zotit. Nga institucionet, askush nuk është interesuar për të, dhe ai ende nuk e di se çfarë do të ndodhë me shtëpinë e tij, tashmë të pabanuar. Kam bërë gjitha letrat, gjitha kërkesat, mbas ligjit, mbas shkresa. Dhe nuk ka duk asnjë njeri dhe asnjë person për të ardhur për të marrë pjesë këtu për problemet që kanë ndodhur në banesën time. Prit sot, prit nesër, prit sot, prit nesër. Thot se jetesa në çadër është shumë e vështirë, sidomos pas përhapjes së pandemisë. Është jo shumë e vështirë, po e pa me fare ndonjëherë që edhe në luftë, në kohën e luftës, mishin marrë ose bishin gjitha gjonat në fjalë. Thirrja e tij shkon për pushtetarët që ta ndihmojnë, duke u kujtuar atyre që të gjithë jemi të barabartë. U bë thirrja tinë deputetëve që ktheni dorë nga njerëzit nga stresa varfër. Mos u merrni me jetën lukse, se jeta lukse sot e keni nesër se keni. Ndoni dorë në njerëz që kanë ndodhur fatkeqësia, çoni ndihmë të duhur në njerëz që kanë ndodhur fatkeqësia. Zoti i Madh, ai shef për gjithë.